Projekt vendim nuk është firmosur ende nga kryeministri Rama, ashtu si kundërthat edhe ju. Ju keni patur mundësinë të komunikoni me kryeministrin për t'ia shprehur këtë shqetësim që e keni ngritur edhe publikisht? Me kryeministrin Rama nuk kam patur mundësi që të komunikoj për arsye të sepse ne ditën e premte e morëm vesh një gjë të tillë, po besoj nga e hënda do të tentoj që të komunikojmë edhe me kryeministrin, nëse do të ketë mundësi, por ne gjithmonë, unë e kam thënë edhe më përpara, besojmë që kryeministri Rama nuk do ta firmosë një gjë të tillë, sepse kryeministri Rama nuk është paktën e njëjën tonë, i interesuar që shkencat albanologjike, shkencat tona kombëtare të degradojnë këtë formë.